U rikthyem në mëngjesin e dritare dhe kam pranë një vajzë shumë të bukur, diellore, rrëzullin studia e mëngjesit në dritare. Kam Cindy Marinën. Cindy, shumë faleminderit që je këtu. Faleminderit juve. Do të të prezantoj tani, por desha që të prezantoj duke të parë edhe shkuesit e mëngjesit në dritare dhe të dritares. Tani, Miss Universe, modele, volejboliste, tani më moderatore sportive shumë e rëndësishme, si të të pikasim, Cindy, ku e qenë vetën më shumë? Së ti është pak e vështirë si fitje, sepse në gjithdo fazë të jetës kam pas një titull, mund them, ndryshme. E duhet thënë që je vetëm 23 vjeç. Po, e vërtejt, por për momentin moderatore sportive dhe kja mund tjeta ja titulli për... Po mirë, Cindy, ne kur jemi... Sidomos ne vajzat, kur jemi më të vogla edhe nisim të krijojmë atë, të thurim ato ëndrat tona, ti, cilën ke pasur ëndër të parë që e ke thurur ndoshta si më bukur edhe ke menduar që Cindy do të bëhet kështu? Në fakt, gjithmonë më ka pëlqy shumë bota e modës për modeling. Që kur isha vogël, kam foto që u visha, i basha flok, dhe isha buskoqa dhe i thosha mamit, më bënë foto në përshpia dhe basha pauza. So, aja ka kënë gjithmonë një gjatë që më pëlqejtë e shumë. Dhe aqë ma tepër, prindrit ma kanë vendos e emrin Cindy, mas Cindy Crawford, që ishte supermodelja vitit 90. Dhe ajo ka kënë andra, dhe më thanë, që kur isha vogël, mund të them ma madhe, për momentin me pëlqen shumë akoma, por nuk e di të shofim si po shkam. Ti e rritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që e rritur në një frym plotësisht ndryshën nga këtu, ta themi, edhe pse në familje shqiptare, pa. Me tradita që ne i ruajmë edhe kur jemi jashtë për fatë mirë. Po, e vërtejt. Po, jam lindi, jam rrita ndej. Prindërit gjithmonë na kanë, unë bashkë me vlezërit e mi na kanë dhanë kulturën e Shqipërisë. Je vajzë vetme? Po. Princesha shfis. Por, e ndi, dhe me thanë pak që jam more American, por gjithë si e ndi vetën shqiptare. Familjarët e tu jetojnë në... Po, në Amerikë. Jeton... Po, në Kaliforni. Ti e vetëm pjesëtar e familjes që jeton këtu? Po, për momentin. Për momentin. Po, si e ke bërë atë shkëputjen? Ishte një gjatë që e kisha menduar që mund ta bëj pak më vonë në jetë. Nuk është si e pritja që duhet bëj fix në këtë mosh, ose se kisha me plan, mund të them. Por mendoj që ndajherë kur gjanat në olin pa plan, në olin edhe matë bukra ose janë taman fix për ty në një atë moment. Në oli që isha këtu për verë, për pushimit e verës, dhe doli mundësia për këtë punë si prezantuese, më kanë ofru si projekt dhe e mendova mirë, sepse sa kisha marru universitetin. Dhe ishte një hap i madh, dhe më thanë, për më ardhë në këtë moshë, se gjithmonë e kam menduar që ta marrë universitetin dhe do shkoj në New York. Kja ishte plani im. Por më pëlqej shumë puna, më pëlqej staffi, platformi që është Over Sport, dhe thash, pse ja, jam e re në moshë, baj një experience kënejë dhe ta provoj. Po mirë, e mendon të kryosh si tu është oqeanin tënd këtu, apo e mendon të kryosh një liqen të bukur këtu, edhe pastaj oqeanin të ambushë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo varës si vjen jeta? Nuk e di, ne i herë them që ma mirë është mas të bashkë plane, sepse kur nuk e din. Së të mos me këtë pandemin që kaluam që ne... Po, e vërtejt. Edhe mund ndryshojnë gjithë gja në gjithë moment, so mund them që të shofim në vazhdim si të shkajnë. Ti je prezentues e seria në Shqipëri dhe Kosovë. Unë nuk kam shumë informacion për sportin, kështu që ti do të flasësh. Por që gjithmonë më zhdukur e vështirë, në fakt, të jesh në ballë të gazetarisë sportive. Ti duhet të kesh informacion për çdo gjë, duhet të kamuflosh, ndoshta edhe ndonjë emër ose ndonjë gjë që të shkon të ikën, duhet të kesh vërtet shumë informacion. Fakti që ti je një volejboliste, ke qenë volejboliste më përpara, e ke qenë, si të thuash, e ke pasur sportin në gjak. E vërtet. Se të duhet ta kesh pak sportin në gjak. Kam iden, do është mendim personal, po duhet ta kesh pak të njektuar sportin që ti të qëndrosh edhe të thuash po se unë do ta bëj këtë gjë. Edhe pse eksperjenca pastaj të bën. Po si e gjen veten në këtë eksperiencë? Ka ishtë bukur, kam i denë? Ashtë me vërtejtë shumë e bukur, sidomas mund të them që puna ime
Më pëlqen shumë, sepse nuk është... Si, nuk jam prezantuese e zakonshme që jeni në studio dhe po prezanton sportin. 5 minuta pak... dhe ikën. Nuk është 5 minuta, sa dhe ata kanë punën e vështirë, nuk po them që nuk është, por është ndryshe, sepse na po sjellim një irisi për Shqipërinë dhe Kosovën, me kënë që shkojmë në stadiumet e Italisë, jemi live në fushën e Gjelbërt, dhe është një gjatë që se kanë ba para, asë një herë ma para. Êshtë hera e parë? Po, që... Je e para, do të thotë. Që, po, në kampionat kampionatet e tjela, se kanë pas prezentuese që e kanë banë në Shqipëri, po jashtë vendit, me stadion, është hera parë, dhe është me vërtet kampionat shumë i rëndësishëm, kampionati italian i futbolit, Seria, tashma unë jam Imazhi për Shqipërinë dhe Kosovën, dhe është një përgjësi e madhe, pa tjetër, por mendoj që background që kam me sportin, më kanë ndihmuar shumë, sepse gjithmonë kam menduar, jo vetëm për këtë punë, por për çdo gjë në jetë, sporti të përgatit shumë për më përshtat me situatën, për me dal nga një situatë pak ma e vështirë, ose për shumë gjana tjera. Pa tjetër që është një fush që duhet të dish shumë mirë, dhe më thanë duhet të dish jo vetëm lojen, por dhe kush janë lojtarët, qëfar punon në mërkatë. Edhe kjo ka një gjatë që e mësën në vazhdim, dhe më tha nuk është si shkan një ditë edhe i mësën të gjithë informacionet, se është e pa mundër. Pa tjetër nga filimi, deri tani kam pa një përmirësim edhe të vetja. Nuk e di, është një punë që me pëlqen, besaj që kur ti je e lumtur, kur të pëlqen një gjatë, përshtates maksimalisht edhe delsa ma bukur. Tani, udhëtimet Shqipëri-Itali duhet di si i përshtat. Po, oh my gosh. Jeton sa këtu atje, apo jeton në avion praktikisht tani? Praktikisht tani më duket si jetaj në ajër, në avion, sepse jam në udhëtim çdo javë, dhe ishte bukur sepse po kthesha nga Italia para një jave ose dy javesh, dhe taksisti që merë normalisht nga aeroporti dhe më qënë, më tha, ku po shkanë, se po e bënë këtë rrugë në Tiranë, Itali, si kur është Tiranë durë, e zëmë tanë duket si kur është ka që afer për ty, por është pak e lojshme, dhe me thanë afer është Milano gjithësisi, por me kënë në tim gjatë gjithë kohës, i ka lojët të vejta. Vetëm valigje, që pa, tani, kam e të që tim ba një valigje aty. Kur hinë të shpia ime, hinë të dera, është valigje në time aty, që i ndrej pa të tejshat, por paka shumë aty rinë, nuk leviz, dhe jam su tani me jetu në valigje, por më pëlqen, më thanë, mendej që kur je e rej në mosh, kur ki ka qëmë energji, i përbalan dhe e shijam. Në kam idejnë që përveç kësaj pjesës e sportit, modelingu është një pjesë shumë e jotja, me shpirtin, me edhe me atë ëndrën e parë që ke pasur, duat të di, e mendon të alësh pas, e mendon që ta rizgjosh si thuash, apo po i mban paralele, edhe pjesën e modelingut, po edhe pjesën e punës të ndë cilën e do ka shumë. Po, përpiqem ti maj paralel, është pak e vështirë pa tjetër, sepse pjesa moderimit është fokusi, se aja është puna ime të mëmë. Por, gjithësisi, muaj në fundit kam firmos një kontrat me një nga agjensit matë mlaja në Bolt, në Milano, që është Select Model Management. Dhe për këtë jam shumë e lumëtër, sepse besaj që me këtë lidhje kontratës, do heli hapat në Itali si modele, dhe pres gjanat bukra është fërsej, por... Nuk bën shopping dhe me thënë si ndi ku shko Milano, po në nëshkruan kontrata. Po, tani duhet me pa pak nga të dia, por, pa, kështu, po më shënë shumë mirë dhe jem shumë e lumëtër. Po këtë pjesën të përshtaturit pa familjen, me thënë si e ke pasur, e ke pasur të vështirë në fillim, të shkëputesh, edhe fakti që ke qenë ajo princesha e familjes, si gjithë, si ndi, goca e familjes, dhe goca që shkëputet. Mund them që edhe sepse e quaj si shkëputje, gjithë si prindër janë gjithmonë pranë mejet, tani i kanë bërë dhe këta ultimet nga Kalifornia në Shqipëri, si kur është një flutërimi shkurt, por nuk, dhe më thënë, në fillim e kam di pak ma shumë në është të vështërsi në përshtatje, sëpse
siç thash, jam rrit në Amerikë dhe nuk është se kam pas një shoqëri në Shqipëri. So, kur kam ardhë për vitin e parë, isha me kombëtarën e volejbollit dhe ajo më ndihmoi shumë sepse takova shumë vajza të mrekullueshme, rrisha me ta, e përmirësova dhe shipen, dhe kam kriju një shoqëri, mund të them. Dhe gjatë vitës kur u kthesha, takosha njerëz dhe më thanë është gjë natyrale që krijon shoqëri. Gjithsesi, pak e vështira është sepse kur nuk rritesh në një vend, nuk është si ke ata shoqet e fëmijërisë që I don't know. Do të duhet të krijosh një gjë të re, plotësisht, me çdo gjë tjetër, një rreth të ri. Tani unë dua të komplimentoj Cindy për thjeshtësinë që ke, përpos jetës që ke bërë në Amerikë, këtu hapësirës që ke krijuar, një vajzë thjesht, modeste. Dhe mua duhet ta them me dhe me zë të lartë të këtë mëngjesin në dritare që të përgëzoj shumë për të thjeshtësinë që ke, edhe unë të paktën e mendoj dhe e besoj që thjeshtësia është virtyti më i bukur që mund t'i vesh njeriu vetes së vet, dhe ti sint e ke. Shumë faleminderit. Kështu që vlerësoj shumë. Ke një virtyt shumë të rëndësishëm për shoqërinë. Thank you. Që besoj se kjo do të rrish shumë mirë. E them edhe nga mënyra se si bisedon, nga mënyra se si të kthen përgjigjet, nga çdo lloj gjëje, kështu që ke virtyt shumë të veçantë. Faleminderit. E vlerësoj shumë. Tani të flasim pak edhe për Miss Universe. Po, patjetër. Se besoj se ajo mbetet një eksperiencë shumë e veçantë në jetën tënde. Po, shumë. Mendoj që ajo mund të ishte një nga vendimet më të mira që kam marrë, sepse më duket sikur mas Miss Universe-it më kanë ndryshuar çdo gjë në jetë. Ti ke qenë sa vjeç? 21. 20 kur e fitova. Mes 20, 21. Miss Universe Albania dhe kur shkova në Miss Universe isha 21. Por ishte një eksperiencë mrekullueshme. Dua ta falenderoj shumë Edward Dayden që është producenti i këtij spektakli kaq të bukur dhe me vërtet ishte një gjatë që se kisha planifikuar kur në jetë, por siç thash më përpara kur del mundësia ose ideja, kur më lindi ideja, thash, kja do ishte një gjatë që do të më pëlqejte, dhe pse ja ta provoj, sfidoj me veten, edhe jam shumë tip konkuruese me veten, mund them, noshta fal sportit, dhe kur hina aty pa tjetër isha me këtë mendimin e garës, që dua ta fitoj se sportiste, edhe dhash maksimumin time dhe doli që fitova. Dhe doli shumë mirë, pa tjetër ishte një përgjësi e madhe, sepse tani ke një platformë matë gjanë, po të shofin shumë njerëzit. Dhe i përfajsuese. Po, përfajson vendin tonë në kompeticionin matë të rëndësishme të bukurisë dhe matë madhe. Të Miss Universe ishte një konkurim shumë e bukur, nuk e priqa që du knaqa, njash shumë sa u knaqa, se nëherë ka një paragjykim për këta vajzat e misi që duken shumë nice, po janë mrapa skejnë shumë të egra ose whatever. Konkurenca është e fortë shumë po, në këtë lloj konkursi. Në fakt nuk ishte as pak e vërtet. Shumica për atyre vajzave që ishin të Miss Universe, i kam akoma shoqe. Në fakt, para disa jave, shu takova me një në Milano, se ishte për Fashion Week. Dhe shumë gjatë bukur që kur e mendan mund shkash në gjithë shtetë në botë dhe ki një shoqe. Aja ishte një përfajsim shumë e mirë, përfundova një mlejta në botë dhe ishte veç hera 4 që Shqipëria ka kualifikuar. Dhe ishte një emocion i madhë, mund them, tanë familja isha aty, erdi shoqëria, edi pa tjetër, dhe Shqipëria që e ndisha që pu ndjekshin në për ekranet dhe kur e ndigjova emrin Albania dhe e disha që unë isha kualifikuar, ishte një emocion dhe një krenari, sepse ti po e diftan vendin tënë në të gjithë botën dhe miliona njerëzit e ndjekin atë emision dhe është një promovim shumë mirë edhe për vendin, sepse Shqipëria është vendi vogël dhe kur e ndigjon të gjithë bota Albania, është një krenari. Është fakt dhe në këto vitet e fundit po përmendet në skena pa të mëdha Shqipëria dhe na bën që të ndihemi krenar. Tani si ndo duat di mendimin tënd për pjesën që ti e rritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i rritur në një frym tjetër, po mirë si e ke gjetur këtë botën dhe të modelingut, po dhe të sportit, ndoshta ke bërë dhe një krahasim me veten tënde nga atje këtu, si të duken dy botë plotësisht ndara, ka ndonjë tangent diku në një pikë që mund të kenë ndonjë pikë takimi, ta themi kështu.
Mendoj që po. Si që thash dhe ma për para, sporti për mendimin tim të përgadit për shumë gjana matej, dhe më thanë fushës që luan ti. Mu sporti më ka dhuru shumë emocione, por më ka mësua dhe shumë për vete, më ka dhanë shumë lessons, këshila, I think. Po. Shuan. Dhe mendoj që një pike për bashkët, është kja pika e... e spektaklit, mund them, se kur je me skuadrën, ka shumë presion nga pika në pikë për me fitu ndeshën dhe duhet të mësash si me performu kur ke presionin e lartë. Dhe kja është një vërtu shumë e rëndësishme, mendaj unë, kur njerëzit mund të bajnë këtë gja dhe e kam aplikua dhe të shumë gjana tjera, si qashmisi ose të modeling, or whatever. A është pjesë shumë e rëndësishme për ty që të ndihmon shumë fakti që ke qenë në ke qenë sportiste dhe sporti të bën të njohësh veten shumë, ashtu siç po na edhe po na e shpjegon. Do të thotë sporti të bën të njohësh veten dhe kjo është shumë e rëndësishme pastaj në të gjitha hallkat e jetës, ti je një veten, një se si është ta sfidosh të pari veten dhe pastaj si të jesh në sfida me të tjerët, të ndihmon shumë kjo njohja që i ke bërë vetes ndoshta që në moshë më të vogël edhe tani që po krijon atë hapësirën tënde. Shumë, dhe jam shumë e lumtur që më ka shku kështu rrugtimi dhe më ka fillu me sportin dhe mrapa i kam hel hapat në botën e modës ose botën e moderimit, sepse nëjëherë këta janë bota që janë pak mat egra dhe është edhe një botë që në sport nuk është njerëzit të gjykojnë për pamjen që ke, pamjen fizike, ata të gjykojnë për talentin. Dhe pa tjetër që në botën e modës dhe për moderimin duhet të kesh një talent ose një aftësi. Por gjithsesi është një botë tjetër që ta gjykojnë edhe pamjen. Dhe mendoj që nëse ti nuk je sigurt me vetvetjen ose ti nuk ndihesh që e sigurt mund ta mash fjala më e duar, është pak e vështirë edhe nëse ti nuk hec përpara një ashtu si mundesh, sepse është një roadblock. Dhe më kanë që ja nuk po them që sporti më ka dhënë një konfidencë që të ndihem e bukur, por të ndihem e sigurt kush është Cindy. Dhe kur je e sigurt nga brenda, mendoj që ajo rrezat nga jashtë. Dhe kjo është shumë e vërtetë, prandaj edhe është kjo ideja që të paktën me një sport të merremi në jetë, se na bën shumë që të njohim veten edhe kjo është e rëndësishme pastaj edhe në gjërat e tjera që bëjmë në jetë. Po ndonjë paragjykim ke pasur? Po, pa tjetër, dhe më thanë, sporti, bota e moderimit si moderatore sportive, gjithmonë ka paragjykim, mendaj unë. Aq më tepër kur je edhe e re në mosh, por për mua nuk është si më bën shumë përshtypje, nuk është si e mendaj shumë, sepse e di në çdo fush, jo veç në këtë fush, ka paragjykime pa fund. Çdo lloj. Dhe ka shumë njerëz që nuk duan të shohin ti të sukseshëm dhe unë nuk mund të rrje t'i mendaj këta njerëzit që si një fas pak ose asë nuk njofin mua. Kupton, t'jesh ashtë një gjatë që ti duat të qëndrash me vete, të kesh besim në vete në tanë dhe ti para ka lash të gjitha sfidat që mund të përbalash me ta. Sint, përveç këture ishë folëm, ke një pasion tjetër të ndin cili nuk është se ndan me shumë persona, po ato që të njojnë edhe në rrethjo të shëqërorë, di që Cindy e ka këtë pasion, dhe në kohën që gjenë të lirë, meret me këtë pasion? Mund them që kam shumë random pasione, nuk është se kam një të caktuar, po më pëlqen shumë arti, kur kam kohë të lirë, përpiqem nëjëherë me bane painting or drawing, por nuk është një pasion që mund të them që jam një talent i jashtëzakonshëm, po thjesht më pëlqen. Më pëlqen shumë dhe më pëlqen shumë kafshët, quite, horseback riding, so, ka janë. Nuk është një gjë shumë crazy. Tani, në çdo bisedë edhe kam ndenë që në çdo intervistë, mbetet një pjesë e rëndësishme mbetet edhe jeta personale, cilën ti së fundmi e ke bërë vetë publike. Që marrëdhënien tënde me Genardin, Genard Topallin, duke qënë se edhe ai është një personazh që ndronë largë medjave, nuk ka dëshirë, ka qënë ndrë personazhe që nuk ka pasur dëshirë që tjetë, po dashur pa dashur, duke qënë se edhe jo ma ka qënë pjesë e politikës, edhe gjithmonë dashur pa dashur është bërë pjesë. Ti duke qënë një moderatore sportive, personazh
pjesë e showbizit edhe një pjesë e sportit, pjesës e televizionit ta themi kështu, ti vendose që me 14 shkurt, mm-hmm. ti dedikosh diçka edhe ta bësh publike që ti je në një marrëdhënie me Genardin. Mm-hmm. Ishte kështu spontane, thjesht një shprehje dashurie, apo thjesht ishte një mënyrë e vetëdijshme për të shikuar sa unë kam një marrëdhënie shumë të mirë, me dikë që e dua, dua ta kem pranë edhe nëse doni ta dini, okay. Unë jam okay me veten time. Më dhënë pak nga të dia, mund të them që më kishin pyetur shumë njerëzit, më kishin ftuar në permisione për me folë për këtë çështje dhe nuk kisha dëshirë dhe gjithmonë kam ecë një pikë shumë, I don't know, që të vinë në siklet. Po, pak në siklet, thjesht se nuk është sikreti që për personin ose për marrëdhënien që kam, për thjesht është që zdua të flasë për një gjallë që është personale për mua. Personale. Dhe ishte një moment spontan, mund të them, ose ndoshta më tepër për me thënë që okay, mos më pyesni më. Ne kaq. Kaq ishte. Ndoshta ndonjë fotografi që mund ju kenë bërë në ndonjë kafene. Mm-hmm. Pyetja e parë që a janë të lidhur Genardi me Cindy dhe pastaj derisa u zbulua. A je lumtur ti Cindy? Po, jam shumë e lumtur. Kjo është shumë e rëndësishme. Që ti jesh e lumtur, shpresoj që ti jesh e lumtur edhe në marrëdhënien tënde me Genardin. Po Genardi çfarë mendon për këtë pjesën tënde për punën, për të mbështetur? Po, është shumë mbështetës. Është kritiku jot më i madh? Jo, nuk partneri është... shpesh bëhet Nuk është kritikus, thjesht gjithmonë, unë i marr kritikat me shumë sportivitet, sepse dhe nga sporti prindër gjithmonë ishin kritikus të matë mlaj për mu, po për të mirën, dhe me thanë gjithmonë për më rritë ose për më përmirësu. Genari nuk është shumë kritikus, në sentin që nuk është si ndihem kaq kur më thotë nai gja, e di që ai e thotë për matë mirën dhe me pëlqen, dhe me thanë me pëlqen. Të rritëm edhe pse jatë një gjaj nga një person që e bestaj. Në këto optimet Tiran Durës me avion të shëqëron në njerë Genardi? Apo ka dhe i angazhimet e veta? A i ka angazhimet e veta. Unë kur shkaj për punë, shkaj me të gjithë stafin e punës, so është pak ma profesionale si optim edhe kështu. Genard, ja themi këtu nga studia më gjithë në dritarë, na e mbaj mirë, gocën, se është një yllë. Faleminderit. Unë të uroj shumë sukses në punën tënde dhe në jetën personale, përderisa ti je lumtur, kjo është më e rëndësishmja dhe ose vrit mendjen për tjerë, të themi kështu shqiptarë që nuk e vras mendjen. Yes. Faleminderit që ishe këtu, të uroj sukses edhe të presë sërish në mëngjesin e dritarë. Faleminderit shumë. Faleminderit.